Reporteri huaj i përgjigjet gjulametit, i mungon imagjinata për të kuptuar se çfarë është një shtyp i lirë. Ditën e djeshme, deputeti i Partisë Socialiste Blerina Gjulameti reagoi në lidhje me artikullin e gazetës gjermane Bild. Ky artikull ishte shkruar nga gazetari Peter Tide. Gjulameti akuzoi gazetarin duke thënë se ai ishte paguar për të nxirë imazhin e Shqipërisë. Kujtojmë se në artikullin e Bild shkruaj se Shqipëria ishte një vend në kaos dhe se ishte në duart e një gangsteri. Por së fundmi, lidhur me akuzat e deputetes së PS-s, ka reaguar gazetari Tajt. Gazetari ka deklaruar se deputetes së PS-s, Blerina Gjulametit, i mungon imagjinata për të kuptuar se çfarë është një shtyp i lirë. Me sa duket, deputetes i mungon imagjinata për të kuptuar se çfarë është një shtyp i lirë. Të akuzosh një gazetar nga një vend tjetër ku ka liri të vërtet të shtypit, se ka marrë para, kjo është një çështje për të cilën ajo duhet të merret me veten e saj. E po ashtu në prononcimin e tij, ai thotë se gazetarët paraqesin realitetin, tregojnë atë që është në realitet. Por ai thotë se gazetarët në Shqipëri nuk munden të bëjnë këtë, dhe se liria e medias në vendin ton është në nivele shumë të dobta. Gazetari ka thënë: sa budalla e kujton zonja popullin e saj dhe mua. Pse kjo politikanë e Partisë Socialiste kërkon ta tërheq popullin e saj përmes Baltës, nëse ajo nuk mund të mendojë asgjë më të mirë për të thënë se qëllimi im paska qenë që ta përshkruaj në një dritë të keqe këtë vend kaq të bukur që fatkeqësisht është bërë Kolumbia e Europës. Atëherë ajo e ka shumë gabim. Gjatë prononcimit të tij, gazetari Peter Tide ka ngritur të disa pyetje për përhapjen e trafikut të lëndëve narkotike në vendin tonë, si dhe ka deklaruar se deputeti i PS-s duhet të kujdeset për këto sepse qytetarët shqiptar po paguajnë shumë. Ai ka vazhduar kështu: ndoshta në vend të akuzave, zonja mund të ketë kujdes për këto, pasi qytetarët shqiptar e paguajnë atë pikërisht për këtë gjë. Ah, dhe nëse ka kohë, ajo mund të merret dhe me çështjen Tahiri dhe të sigurohet që gjykata do të japë një vendim të lirë të plot, apo të merret dhe me gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë, me kthimin e kushtetueshmërisë në vend dhe me garantimin e lirisë së shtypit.